dhe këta kanë krijuar të njëjtin mit për Amerikën. Uroj që ky mit të bjerë sa më shpejt edhe shqiptarët të gjenë atë pavarësinë dhe dignitetin e tyre. Gati do shtosh një gjë apo ta mbyllim se Jo, unë fëmë mbyllim, si mbyllim. Për mua është kënaqësi, ose se pa e mbyllë si këta shqiptarët thashje që telefonojnë televizorëve, gazetarëve dhe thonë bravo, thonë ti, thonë ti, thonë fjallë të mamë, thonë se të gjithë gënjenë. Kjo është një, është një shenjë prullje në vërtet, ndaj pushtetit, sepse televizionet e pushtetit edhe ato, edhe i shenjë frike, i shenjë edhe mbyllje naturisht, shenjë mungesë eksperiencë, por me gjithë të thamë se, unë themë, pa e futë dhe vetën time, mendoj që ne jemi largë, jemi si jemi, po them që në këto momente ka nevoj e i vendet për neve. Në zëra tona, duke sigur si djoj, për i djojnë shumë njerës. I djojnë shumë njerës sepse janë këto që braspeshojnë atë gjën e keqe, se do, ndryshe e keqe do vetë shumë vrullë, pasë. Në duke sigur, po braspeshojnë. Që të mos e zjatë shumë, më kujtohet njëherë në 96 unë organizoj një protest për para ambasadës shqiptare, nuk kishe shumë njerës, edhe bëj një telefonat, fa shtitu duk protest e manifestimi, tha pak rëndësika, tha nuk është e kishe shumë njerës, por ata tani, tha, e din, tha që është një që u qanë kokën, tha, se dryshe, tha, dryshe, nuk do ruesh i fare për asë njerës, do kishe frikë për asë njerës, pak të tani, e din që mund tjetë dikush që i bezdis. Do më thënë, në këtë kuptime shofën, onë si edhe si një mesaj të fundit është ato që këta që njerës që, që mos bëtë një gjë repetitiva dhe kjoj punë e jonë, që diskutojmë. Ne mundohemi të bëjmë ato që, që mundim, naturisht, por dhe të, të shkohet drejt një, si të thuash, takimeve fizike, drejt diskutimeve, jo thjesht virtuale, por dhe një takim për shumë në Tiranë, njërës që kanë punuar, dhe pse kanë ato ndryshimet e tyre, mendojnë në mënyrë të ndryshme, po kanë ca pika konvergjensash, që t'ju tregojmë njërzve tjerë, që ka një mundësi tjetër, kupton, nuk është vetëm servilizmi. Sepse unë kam bërë një deklarator, si unë për shembull, në televizionet shqiptare nuk shkoj. Edhe pse dikush më ka shkruar se them emra këtu që kur ka qenë edhe rasti Covid, kur jemi sulmuar atëra do më ulidh dhe bla. Un kam deklaruar për mua jemi në rregull me televizionet tona. S'ka pse të lidhemi me ata. Me un kështu e kam mendimin. Një dhe e dyta me art na e shkrojnë ti me florin një olsi, neve nuk na blejnë dot sepse kemi çmimin shumë të lartë. Nuk shitemi ne me ato 100 eurë të tyre, kupton? Ne nuk të shumë, me qënëse kemi këtë karakteristikë që ne ka dhënë Zoti, që jo të gjithve e o jep, të përpiqemi t'ja u themi njerëzve, kuptojnë që, ore, si shbërët i partin, që ta din, bëjmë votat, po, ti ke dhe një alternativ të tjilë, që mos ngelesh gjithmonë në të njëtën, ke 30 gjithë, po ngelesh po prapë në event, pa lvizu fare. Sepse ka njerëz që janë të tunjë që duhet i përkrash. Regullo, si unë mbarova, të falenderoj për ftesën që më bërë. Gati, profeti Muhammed, profeti Muhammed thot që gjihadi më i madh është që t'ja thuash në sy të vërtetën suntimtarit Tiranë. Dhe më thënë, sevapi më i madh në sy të Zotit është që të shkosh tek ai diktatorit të Tiranit dhe t'i thuash të vërtetën. Po ta lexosh Kur'anin, historitë e profetëve në Kur'an janë histori njerëzish revolucionar që kanë ardhur për të përmirësuar botën dhe për t'i treguar njerëzve që ne nuk jemi aksidentalisht në këtë dynja, po ka një arsye krijimi dhe ka një krijues. Po të shohësh për shembull Krishtin, ai ishte revolucionar. Shkoi te shoqëria e korruptuar që futi atyre dhe kundërshtoi manipulimin e fesë që bënin rabinët që futi dhe që e kishin kthyer mjet biznesi. Shikosh Mojsiun apo Musain, Zoti e çoi te faraoni i Egjiptit që kishte ndërtuar një sistem totalitar që i kishte sklavorizuar judenjt
edhe i shkoi faraonit dhe i tha që ti nuk e zot, ka një zot lart në qiell. Edhe nuk e drejti që ti kthesh njerëzit në kadhje. Dhe apo të shofësh profetin Muhammed, ai shkoi te paganët e Mekës, që kishin ndërtuar një sistem racist sklavopronar, dhe i kundërshtoi dhe i tha që ky sistem që ju keni bërë nuk është ai që do Zoti. Njerëzit janë gjithë barabartë. Nuk duhet të ketë sklavëri, nuk ka dallim ndërmjet bardhit e ziut, arabit jo arabit. Por ne gjithë jemi njerëz të Zotit, që Allahu na ka krijuar dhe tek ai do kthehemi. Dhe ky është edhe një mision fetar që duhet ta bëj çdo besimtar, që thotë të vërtetën. Po për fat keq ka shumë njerëz që falin nëpër xhamira, po vetëm bëjnë fizikulturë, nuk arrin të kuptojnë thelbin e mesajit të Kurani, por edhe të Biblës. Jezu Krishti çfarë bëri? Jezu Krishti bëri revolucion kundër judejve të kohës ti, që e kishin bërë fenë e tyre monopol, po tha jo, tha se drejt për të Zoti kanë edhe këta, tjere, që ku. Dhe, kjo është edhe mesajji i atyre njerëzve që besojnë Zotin. Dhe këtë më shumë njerëz të këtil, që ti bashkohemi kësaj botës së idealistëve. Sepse ka njerëz si kur e përmendë ti të mashtrojnë më ardhë e unë nuk i shitem. E njëta gjë ndodhë me mua. Kam patur oferta nga më të mëdhaja. Por, për shumë, më ndodhë një dileme madhe, kur isha në Kinë, te Ujgurët, në që si ke parë vidit e mija. Unë shkova me njetin e mirë të ndimoja kinezët, nga që i shiko si, i sho si forcë pozitive në bërë, kundër Amerikanëve. Po, kur pashë se qarë i bonin ata muslimanëve, thash, që mu desh mua që erda këtu? Edhe u vura për para një dileme tani, që do bëja? Do bëja armik i Kinës, që është për fyqie botës, e ti tregoj njerëzve se që ndodhë me Ujgurët, apo do heshtin? Shumica njerëzve heshtin dhe dhe. Kurse ta thuash të vërtetën, ka kosto shumë të madhe. Edhe humbet shumë. Kupton? Unë sot jam armik sa i Amerikanëve, sa i Kinezëve. Kupton? Do sakrifikosh. Edhe, por, që të thuash të vërtetën, do të sakrifikosh. Dhe Allahu thot në Kuran, a mos menduan ata që thanë, ne kemi besuar që nuk do të sprovohen? Ju do të sprovohen, e thot Allahu me varfëri, me vuajtje, me frikë. Dhe Zotit të sprovon me një femër, të sprovon me pasuri, biles ku në të njerë, Zotit tjep shumë para është bela. Ti i them ca muslimanve për ca hoxalar që ka në ranë gjek, edhe vetëm bëjnë shu ekstravagancë me pare, kur Zotit do me të shkatru në njerë, tjep ose në i femër, që të merë mund, ose tjep para. Se njerës i kujtujnë se paraja, po pate para në kjeshtu që po paraja është bela. Jemi më të lumtur unë edhe ti. Ma tjetër. Je i lirë. Jemi të lirë, Olsi, s'ka që të thonë, nuk kam për dosje korupcioni, që ke vidhur këtu, ke vidhur aty. Unë edhe ti, e shajmë Amerikën, edhe Kinën, edhe e Izraelin, e gjithë botën, mbyllim Skype-in, flim gjumë rehat. Pa tjetër. Nuk i kemi hyrë njeriut në hak. Në hak, pa tjetër. Do më thënë, kurse ata që meren me krime, nuk flim do të gjumë natën. Kurse unë edhe ti do më thënë, se më thonë shumë musliman, ore si fleti kundër Amerikës, po flasë sepse jam i pastor, nuk kam në i gjë, që kam bërë? A kam bërë në i krimur, se të kisha bërë në i krim, kishë në shdukur më ata. Kujton? Në që ose duan në afusin burë për këto që themi, e i valla. Puna badhe, puna badhe. Se edhe unë ku ta gjithë i kim burë, se do i predikoj të burë të tërve. Po, pas të qërë, bërë në i gjëmi. Zoti, se po flasë unë tani, olësi, Zoti ne në ka dhe në këtër rol. Si do që tjetë, ne duhet të rol që ne ka dhe në Zoti të bëjmë sa më mirë, sepse në i farë mënyrë dhe qdo njëri është i dërguar në këtë tokë me një funksion të saktuar. Po t'i shofësh, ka njës komplet kundët. Tu ke një aktor, Enrico Montezano, që aktor shumë i mirë italian, që ka dalë dhe në përsheshe të një dhe organizon kundër diktaturës aktuale. Ke aktorin e tjetër që kanë që lujtur bashkë filma, që i bën publicitet i kundër, i bën publicitet vaksinave, i bën publicitet diktaturës, në shërbim pyre. Dytë kundërt, roli, ndofta e kuptom, kur shoqëria është smuret shumë, Zoti vetë krijon ato antiviruset për ta shëruar. Dhe do të mendoj që ne jemi pjesë e këtyre antiviruseve që i duhet shoqërisë, sepse po mazishit,
si s'po them ne ka dhe tjerë, sepse dalin njerëzit, dhe dal nga dal, fillon në procesi kundër të onësik. Ta që janë bastardë, si shtoti që t'kesh frikë më bërë për më futin burë, që të fusit njerëzit për burë, që pa barasin që fare, kotë, duke shpikur jo, jo terorizma, jo kujdu, këto, sepse i detyron dikush, por ta duhet të kuptojnë që këto procese, herë të apëmon, këto herë në të kundër, pase, ato që i ban tjetrit, do të kthehet tek ti pas e bën brapa. E kupton? Se nuk mendoj që historia ka mbaruar këtu. Nuk e besoj kur. Në fund fare gjërat shkojnë në vendin e vet, si shkojnë në vendin e vet gjërat. Se po ndërpres, vitin e kaluar në marsin e 2020, kemi qenë 5 kokra që flisnim me kurajo. 5 kokra, dhe në Itali ka patur shumë pak. Por në Itali tani janë bërë 4 milion njerëz. Që pavarësi se ka ushtoj një terror, një ashtu, po të më 4 milion njës, ti nuk ke burgje për të futur 4 milion njës për fatë. Dhe më thënë se, ose që ti blesh, nuk i blendot, sepse 4 milion do bëjmë 5 dhe bëjmë 6, nuk i blendot. Se po i blendet 7 miliard, atëherë, po ti blesh, janë regull, atëherë imban me buk, janë regull, po i blendet. Po nuk i blendot. Krijohen këto forca, olësi, unë duhet vetëm që kjo, dal nga dal se të materializohet në një diçka në Shqipëri, për shembol, në qëndër në Tiran, që bëhet të ditë që ekziston një grup njerëzish të cilët kanë, të më thënë rezistojnë dhe duan që njerëzit të ndikin një modele pozitive, jo vetë modele negative. Inshallah, të ma. Të falenderoj shumë, miqë u që në ndoqët në bisedën me migun tim shumë të dashur Vladimir Kosturin nga Italia. Ma puni halal se nuk përbëj dhe të video sa bëja më herë, nga që kapitalizmi po më merë shpirtin, kam me qindra student që duhet merëm, por do të dëgjojmë për sëri edhe inshallah do flasim prapë me Ladin edhe me tjerë, dhe misionet tjera. Ladi, faleminderit, natë e mirë. Natë e mirë, natë e mirë, natë e mirë, mirë pafshim.